Do flëmduar Jezu Krishti, jam Donlur Gjergji, ju flas nga Radio Maria e Kosovës, studio në Prishtinë. Dëgjues të dashur të Radio Maris, vëllezër dhe motra, miq dhe dashamirë, njerëz të vullnetit dhe të zemrës së mirë, një përshëndetje të cilën si gjithmonë e përcjell me uratë dhe dashuri. Sot e kam një kënaqësi të madhe që në studio t'jam me vllahun meshtar, me shkrimtarin, me gazetarin, me publicistin, me bibliotekarin, e çka të tham tjetër, Don Antonio Nue Belushi, arbëreshi ynë tashmë i njohur në gjithë botën shqiptare, por edhe mazher. E atëherë, Don Antonio, mirë se ke ardhe në programin e Radio Marisë të Kosovës. Mirë se ju djeta gjithve juve, ju përshëndes gjithve me zëmer. Po fillojmë me një profil të shkurt se kush është atë Antonio Ndue Belushi. Ka lindur në vitin 1934 në Frashineto, që është afër Kozencës, është një fshat arbresh apo italo-shqiptar si i quin, e rritit bizantin apo grek të asaj që ka është i peshkvia apo si shtojnë ata eparkia e lungros. Studimet filozofike dhe teologike i ka krye në Universitetin Papnor Gregoriana, duke i pas edhe shkallët akademike në vitin 1962. I peshkvi i lungros e ka detyruar që të merrat me këto veprimtari, për i përmeni vetëm shkurtimisht familjit në të cilat ka shërbyje Don Antonio Ndue Belushi. Ka qenë në familjen e Shën Sofijës të Epirit prej vitit 1962 deri në vitin 1965. Pashtaj ka qenë në Shën Konstantinin Shqiptar dhe Shën Palin Shqiptar në vitin 1965 dheri në vitin 1973, atëherë ka qenë në Falkonara Shqiptare 1973-1979, në Kozencë prej 1979 dheri në vitin 2000, në Kastrovillari ka qenë prej vitit 2001 e tutje. Ka themeluar në Kozencë revistën e njohur Lidhja, e cila vërtet është munduar që t'i lidh jo vetëm arbreshët, por edhe shqiptarët e diasporës apo të vendeve të ndryshme ku ata jetojnë. Ka themeluar edhe shumë aktivitete, ka botuar shumë vepra, të cilat kanë karakter etnografik, antropologjik, gjuhësor, dhe është paraqitur dhe këto gjëra mund t'i gjeni edhe në web faqet nëse e kërkoni Antonio Belushi apo At Antonio Belushi. Ka studiuar gjuhën dhe letërsien Shqipe në Universitetin e Prishtinës. Mund të themi se është 38 vite ndër më të rregullt në shumë veprimtari të cilat kanë karakter kulturor dhe shpirtëror. Me pak fjalë, është një figurë jo vetëm për Kosovën, jo vetëm për Shqipërinë, jo vetëm për mergatën tonë në Evropë, por edhe në Amerikë, në Kanadë dhe në Australi. Dhe si i tillë, ka pasur takime, ligjërata, promovime të ndryshme në Tiranë, në Shkupë, në Prishtinë, në New York, në Melbourne dhe kush e di ku tjetër. At Antonio Belushi është i njohur pra si albanolog e mbi të gjitha si biblioteqist, sepse ka grumbulluar afër 10.000 tituj të veprave të revistave të ndryshme të cilat vinë nga trojet shqiptare, Shqipëria, Kosova, Greqia, Diaspora, etjera, etjera. Edhe pse e ka një moshë, tham i lindur 1934, shpirti, zemra dhe truni i ti punon dhe faleminderit Zotit është në shëndet mirë.
deshta vetëm shkurtimisht ta jap një profil. E atëherë, Don Antonio, kush je ti si vla meshtar, si vla meshtar arbreshë i ritit lindor apo bizantin? Para më parë jam prift, shumë gëzuar, se jam prift, vjen me thënë që kelejnë kudo fjallin e Zotit, ështu që njerëzit me bekimin e Zotit, me përkrahin e Zotit, mund të shëntërohen dit për dit. U ju përshëndes gjithve juve dhe gjues në Radio Maria. Shumica e cilëve janë ata që janë të smur në shtrat, në spitelet, në shtëpi, edhe janë pleqë si ju. Po, në këtë mundësi trupore me kurmin, në këtë dopsi, gjithë ju, vlezër e motra, shqiptar, me bekimin e Zotit, keni një shpirt të fort, një shpirt të shënjt, që jep aq fuqi mbrënda të zemrat tona dhe tuaja, të gjithëve tjerëve që janë në smundje para më parë. E kur një është i smur, vetë të rrethon me vetën, o in Zot, ku je? O in Zot, pse nuk mu përgjegje? O in Zot, pse nuk më ndihmon? O in Zot, që faj kam bëru që gjendem në këtë gjendje, në këtë situatë, që me vetëm, kur biltemi janë largë, ose janë afer, dhe nuk vinë më gjëjen shpejt, o çdo ditë ashtu si u dëshironja. Vlezër e motra shqiptare, gjithë të pjetë Radio Marijes, gjithë të pjetje që na me zëmër ja dërgomi Zotit, Zotit Krisht, si thomi ne arbresh, e Zotit Krisht në përgjegjet kështu. Vla e motra, ti këtë drejtë tu është kështu, po mos harro të mendosh se u jam natë ditë afer ti, po ti nuk më sheh, jam afer shtratit tënd, ku ti je, pson durimet e Zotit Krisht, se durimet e ti i kemi ne, se durimet tona i muore dhe ai mbi kracht e mbi shpatullat e ti. Kështu, ne që jemi të krishterë, ne që kemi pasur dhuratën e Zotit me pagëzimin, të këj momenti pagëzimit, na jemi një njeri i ri, një njeri i ri që ka një veshje, e një veshje që është dhuratë e Zotit e përjetshme. Kjo veshje e përjetshme që është gracia e tin Zoti, dhurata e tin Zoti, në bën të shkëlqier për para ti. Shtu edhe me kreshme, me krizmet, me krizmet e shpirtit shënt, që në forcon në këtë vullnet të kelmi për para kriken e Zotit, të mos të dishperohemi, po të mendomi gjithmon se in Zot është afer nesh, po nuk e shoh me sit e trupit, po ashtu si na thon këngët e shenjta arbreshe, kur ne lutmi shenjtjen luci, që i këndomi asaj, oj shen luci, ajo që shiron sit
e smunde, e smunde vetë. E i thome, o Shëluqi, ti si të kurmit në beko, si të shpirtit zbukuro. Te kjo këngë kemi këto si, si të kurmit që të psohen me pleqerin, si edhe u, që kam këtë dopsi, edhe sot, pse me pleqerin, si të më dopsohet, e nuk jam aqi aft të lexonjë shkrimet e mia e të tjerëve si më përpara. E për këtë kam nevoj për sizat edhe kam nevoj edhe për lendet që bëjen më madhështore që bëjen ato shkrimet e tjere. Po, janë edhe si të shpirtit. Si të shpirtit këtu është mesajji që në vjen ka besimi jonë. Ka besimi jonë i kështerë, që është i lartë, shumë i lartë. O i lartë ta besa jonë, sa të bukura ti nda deftonë, kështu këndomi edhe ne. Besa të arbreshet është feja, dhe është një shprehje shumë e bukur dhe shumë e përshtatshme. Besoj, prandaj besa ndaj Zotit, që do me thonë feja ndaj Zotit, edhe ma te për jeta me te. Në përshkrimin e atë Antonio Bellushit, unë i nëzora dy elemente, atë që ka thot shëndana jonë të reze, që vujtja, kryqi, hjekat, nuk janë malkim, për janë bekim. Nana Tereze në vujtjen e Krishtit e ka gjetë kuptimin e vujtjes jo vetëm personale, jo vetëm familjare, jo vetëm të popullit shqiptar, jo vetëm të krishterve, por të mbar njerëzimit. Dhe ajo thot, Krishti i ka hapur duart në kryq për të na përqafuar ne. Dhe vujtja është puthja, është shprehje originale e Nanës Tereze, puthja e Jezu Krishtit. Apo si që thoshte Shën Gjon Pali i dytë, sa maj dopë që është trupi, kur filloj të plakaj, kur ishte këthuja se i paralizum, kur s'mund të fliste, aq më i fort është shpirti. Don Antonio Bellushi foli për sytë e trupit dhe për trupin që dobësohet, por për shpirtin që na jep Zoti dhe në këtë dobësi gjithnjë e më tepër forcohet. Ti kthemi Don Antonio... Si të besës, besa, se më është e fort, më sytë janë të shkëlqyer, pse besa dritëson të këzëmra e Perëndis, të këzëmra ti, si të besës. Sytë e besës, do me thonë, sytë e fesë, zbukuroj. Thash edhe një herë, me sytë e fesë, shohim krejtë ndryshej. Nuk shohim atë që ka kapë syni, por shkojmë shumë ma thellë, që ka kapë edhe mendja e sidomos zemra e njeriut, sepse e shohim njeriu në tërsi, jo si na dukot, por si e sheh Zoti. Ka jetra anë si të kurmet ti na shiro, janë smurën, ma ka si të shpirt ti na zbukuro. Zbukuro. Kjo falë zbukurim. Pa, është shprehje e mrekullueshme. Atë Antonio, ti je ndër njohësit më të mirë, do të thoja, të situasës gjithë shqiptare, me prejardhje arbresh, prandaj pasarësit e asaj që ka qenë tragedia, kur para 550 vjetë vdiq kryetrimi ynë Gjergj Kastrioti Skënderbeu, në anën tjetër braktisja e Trojeve të atëhershme arbrore dhe ardhja në Itali. Pastaj ke provuar edhe vujtje tjera, si kurse ishte çështja e komunizmit të egër dhe të ateizmit në Shqipëri, si kurse ishte përndjekja slave e sidomos serbe këtu në Kosovë, pjesërisht në Maqedoni. Gjithë kjo situatë, e cila dukot e vështirë dhe dukot se i përngjajmë Krishtit në vujtje, me gjithate ka shenja të shpresës. Sot populli shqiptar e ka rimarë vetë vetën, sot populli shqiptar
në dy personalitete e gjen identitetin dhe personalitetin e vetë, Gjergj-Kastriotin, Skënderbeun dhe Nanën Tereze. Mendimi dhe vlerësimi ytë i kësaj situate dhe i këtyre dy figurave që na i ka dhuruar provania e Zotit, por edhe historia. E po, kjo një mrakuli që në vëgjithëve për gjunjës të më kështu, për gjunjës, në kemi fjallë racionaliteti për të shpjegomi një bukuri kështu madhështore, po duhet të thëmë kështu të rrimi për gjunjës, je qetë-qetë, në qetësi, e të admiromi, kontemplare, si duhet të Që vrojtojmë, kundrojmë. Kundrojmë këtë... Kundrimi apo vrojtimi. Këto mirakuli të mbëdha që në Zotë më dha, si është Skënderbeu, atleti i Krishtit dhe mbrojtjës i besës, i fejes, dhe nënën Teresa, nëna e dashuris, ashtu aq bukur që keni shkruetur ju. Monsignor Lush Gjergji, në gjitha të vepra të bukur, ku kjo nëna jon Tereza gjithmon na defton rrugën e dashuris. Rruga e dashuris që është kjo, është një rrugë që vetë jo e jetoj, kështu thele, kështu bukur, deri në vdekje, deri në nihilizmin e saj për të tjeret. E kjo është dhurata e Zotit që, për shembull, që atrat tanë me emigrimet që kanë pasur në shekullin 15, që filloi pas legje, pas kuvendin e legjes në 1424, e filloi lufta, po filloi edhe emigrimi i atrëve të tanë. Kush më parë e kush pastaj vdekjes së Skënderbekut 1468. Po, këta njerëz që kanë ardhur tek ne vazhdimisht, pse ndodhi ky fenomen emigrimi, e pse edhe sot ne kujtohemi Skënderbekun, në një pas nesër do të kujtohemi në Stubl, ku kam qenë i ftuar për të foljen për disa momente mbi këtë figurën e Skënderbekut, të si është i gjallë, si u trashëgua tek rapsodit tona arbreshe. Që janë këto rapsodi? Rapsodi janë poeme poetike, ku në sindez thuhet, rëfihet, këndohet me krenari, me dashuri, e puna e Skënderbeut. E cilja kjo pun? E pse këta kanë ardhur në Itali, në Kalavri, këta shqiptar, atrat tanë, arbresh? Ashtu si në trashëgon një rapsodia ljashtë, një dorë shkrim që thotë kështu. Kur vdiqi Skënderbeu, pleqt e arberit nuk dojen më vetëhen. E kush me faqen, me fitiren në pjëh ose në baltë, nuk dojen më vetëhen, se kishë vdekur Skënderbeku. Kur vdiqi Skënderbeku, vazhdon kjo rapsodi,
Vasha zit, grad e arbrit. Bijen petroli, kush ndë pjoh e kush me fytyrën të balta. E nuk dojen më vethen, pse Skënderbeku kish vdekur. Vjen me thonë, me vdekjen e Skënderbekut, i vetë me rrugë ish humbja e vethes e tire. E plakut, e vajzëvet, e gravet, të kjo situatë që ndodhë, thotë kjo rapsodi. Por, 300 miltrima dejtin, qajtin detin, vjen me thonë muartin detin Adriatik, e ertin në Kalavri në Itali, pse? Për të shpëtojnë vetën e tire, jo. Thot kjo rapsodi, ertin atje në mërgim, po 300 miltrima, detin, qajtin detin, për të mbajen besëzen, për të mbajen besen e krishtere që kishën pasur ta jëmat e kaprindrat e tire. Për këto, këta flamuritar, i besimit i kështerë, që ko, ose një fjamma, ose një zjarë, drejtës, si një fjakola. Po, flaka, flakadani. Si një flak, që ko, ku është edhezur, ka besimi i kreshter të Zoti, i vdekur dhe i njallë. Për këto jam i bilt të tireve trimave që kishën të këzëmër atire. E mësyn detin qajtan është kuptimi? Ma interesant qëlimi, për të qëlimi i matë, pëse këta ka nikur këtu, jo për të shpëtojnë vetën e tije, jo për mos bëkshë muslimanë, kupto? Jo, për të bajen besën. Besën që kishën këtu, ka vatrat e tire, e mortë si një flakë, ka përcien detë. Me vetin, po. Perëndia i shpëtoj, e kanë vuvë, këtë besë, e kanë themeluar të katundet tonë arbresh. Për shtë të thomi këtu, këtë fenomenë, se u këtu jam sot, të këtë Radio Maria, e ju falenderoni për këtë ftesë, për të dëftoni, këtë zëmër, u jam i biri këtireve erojme, djelmeve, erojke, që iktin vetëm për të mbajen lartë besimin e papit. Për këtë ne, të ka jo këngë, që e din edhe guret, ajo këngë malengimi, që u thonë, o ju bukur amore, që është arbëria amorea, është një vend në Peloponez, ku janë arbresh, edhe sot, ku vajte i vizitova, botova, në Grekim. Po, o je bukur amore, është gjithë arbëria. është kjo arbërie madhe, që është kombi. Kjo kombë, ki kombë, që nuk është i caktuar si shtetet mesinore. Shteti Shqipëris, shteti Makedonis, shteti Kosovës, Republikë, këto, jo. Tu kemi këtë, edhe atërë të talë, në 1600-1700, gjithmonë, ata kanë buruar për la nacione albanese. Kombi. Për kombin shqiptarë. Që shi shpërndarë kudo. Prendatë me arbëria, rënja i arbërit, shpirti i arbërit. Pa. Të më kështu. E këta kënë të paret që kanë futur këta trima, 300, kjo numër është alegorik. Vjetë me qënë se miljëra e miljëra, 300 miljë. Po, 300.000 arbresh i mësyn detin, është e mrekullosh me këj motiv bazë, nuk i kanë pse u friksuan,
nuk e kanë që mos të nënshtrohen, nuk e kanë që të ndrojnë me dhunë e fejen, por e kanë se ishin të motivuar se pasuria ma e madhja ishte besa e krishtar, që do me thanë feja e krishtar, e bartën me veti dhe që me qinda e qinda vjetë vazhdojnë të kultivojnë edhe në rrethanat e reja, si kurse është Kalabria dhe Sicilia. E tash... Ma tash do të shtoja u, kjo besa e këtirve trimave, tërkjen milë, dhe do në lush, ishë kështu e fort, me kështu e atësaruar, kështu e madhe, kupton, sa e trashëguan, jo vetëm në Varbresh, ma e trashëguan gjithve, e si është besa e Skanderbekut, e madhe, e madhe, e besa e nënës Tereza, e madhe, e madhe, e madhe. Këpto, dhe nga një bes, një besi, një bes që kështu me fjallë, por është i mishëruar. Qëndrim jetë. E kujtë, do thomë se kjo është një, janë njerës me një bes të madhe, të që ndisur të këzëmra atyre, që janë eronje. Eroj de la fede, eroj. Eroj të fejtë, e besës, apo të fejtë se krishtarë. Ojo, do e këto. E, nëna Tereza, nëna Tereza, e Skanderbeu, shiko, janë të fiturë më të ma, më të mdha. Por, do të shtoj këtu, si nëna Tereza, e si Skanderbeu, edhe sot, janë miljera e miljera njerës, që janë të shojta, e që kanë shpirti në nënës, arbreshë, Arbresh, folje për Arbresh, se që kanë edhe sot, e kjo një është, një mirakulli e madhe, që kanë të ndjenja, të thela. Po, për të kuptuar në nënë Terezë, unë i kam dhënë dy interpretime ose dy hipoteza. Askush s'mund të kuptojnë në nënë Terezë, pa e kuptuar traditën, kulturën, fejën e krishtar dhe qytetërimin ilir, arbëror dhe shqiptar. Dhe askush s'mund të kuptojnë nënën Tereze pa e kuptuar ungjillin e krishtit i cili thot çka do që i keni bë njerit prej më të vegjëlve ma keni bë mua. Prandaj nga kultura, nga tradita, nga qytetërimi mivjeçar, ilir, arbëror dhe shqiptar, buk, kryp dhe zemër, dhe shpia është e Zotit dhe mësafirit, ka lindur dhe është rritur në nëna Tereze. E fisni kruar, pastaj me Krishtin dhe me ungjillin e ti. Si e mendon ti që këto dy elemente, elementi kulturor dhe shpirtëror dhe elementi ungjillor, duen të jenë të pranishëm dhe sot ndër ilirët, ndër arbërorët apo ndër shqiptarët? E po, e the mirë. E themirët e shteti, edhe kishën sot, edhe pape Rome sot, edhe pape në Shkiminani, atë Francesco, pape në Romes, e të gjithë kisha që në thotë, që në mësoj neve. Gjithmonë në mëson se qdo njëri si ne, edhe ju vlezër e motra, që në dëgjoni në radio Maria Shqiptare, që ko na kemi këto di krah, ashtu si zogu kur fluturon. Njëri krah është besa, besimi, la fede, besimi, e këtër anë është kultura. Njëra ndihmon jetërën, se një besim, jo i bindur, vjeni dopt, e forcon. Kultura e forcon, i shpjegon gjithë, pare më parë o durate e Zotët. Pare më parë vjen edhe durata e nënës Tereze, që na lutmi, edhe Skanderbeu në lutmi, kam lutmi. Pse? U mendon gjithmonë se nëse statua tij është tek bazilika e Prizrenit, bashkë me Gjovani Unjedi, në ngështë rastësisht që nësë statuja e Skanderbekut është të basilika e shojnëte e kishës e Prizrenit. Vime tonë
se populli shqiptar e nderon atë. E vlerëson atë si figurë shajte. Shajte. Çka e jeta dhe vepra e tij, edhe ishte edhe vet papë e Romës, ndër të cilët e përmendë edhe përpara Piu i dytë, jo vetëm si e shpalli atleti i Krishtit dhe mbrojtësi i krishterimit, por deshi edhe ta kurorëzoi si mbretin e gjithë ushtrive të krishterat e asaj kohe, fatkeqësisht vdiq në peskara pa pritmas dhe kjo nuk u realizuar. Prandaj, Gjergj Kastrioti ka qenë mbi të gjitha njëri i cili e ka pas një besim të pathyshëm në Zotin dhe elementi i dytë prej besimit në Zotin ka motivuar edhe popullin të cilit i ka besuar. Jo rastësisht ai thot se lirin nuk u asolla unë, por e gjeta te ju, duke vlerësuar gjitha principatet arbërore atëherë dhe duke i bashkuar si kur më parë dhe kur më vonë. Prandaj urtia, dhurata e Zotit e Gjergj Kastriotit Skënderbeut është që arriti t'i motivoj, t'i afroj dhe t'i bashkoj princit shqiptar, atëhere arbëror, që ishin shpesh herë të thyër dhe në luftim njëri me tjetërin, dhe t'jo sot, ne të bashkuar me ndikmën e Zotit dhe me përkrahjen vlazërore të njëri tjetërin, mund t'i bajmë balë një ushtrijet e cila ishte qinda, qinda herë ma e fuqishme. Ky është elementi, ndoshta që na duhet neve sot shqiptarët, që jemi të shkapërderdhur gjithkon, ta kemi një besim sa më të fortë në Zotin, i cili atëherë na motivon që të kemi besim në njëri tjetrin, sepse me Zotin e shohim ndryshe njëri tjetrin, dhe këtë dëshmon edhe përvoja e mrekullueshme, edhe shpirtërore, edhe krishtare, edhe kulturore e Gjergj Kastriotit. Si e mendon ti, Valentin? Është bukur pse besimi inë i kështerë me kulturën nuk mbilet me vetën e tij. Kultura e forcon besimin më shumë. Pse? Na afron me të tjerët, me mentalitetet e të tjerëve, që nuk kanë besimin tonë. Kanë një tjetër ideologji, kanë një tjetër besim. Po, si bëri e Zoti Krisht, ecni, thot, ecni, në gjithë udhët e botës e predikohet në të gjitha rrugët, jo vetëm disa rrugë, ku janë ju pëlqejën juve, në të gjitha, me guxim, pa frikë, për këtë kultura, ai çka, ai njeri çka, një besim të fortë, që ndikë me jep, e përke fe dhe kultura. Kultura, cili e roli kulturës? Unë ose kam kultur, e kupton një jetën që është musliman, ose është ateist, ose më pështin ndërfaqe, u kam e kupton një, u kam e puf, u kam e... Së kultura në në estereze, a jo ish, kur thot se o një uomo mio fratello, o një donna... Gjdo njëri është vllau im, apo motra ime. Edhe ma te për... Ma e thonë mirë këtë, kjo kultura, o jo, që u kuptonjë se kjo është rruga, u ka me kuptonjë të, se nëse jam gomarë, jam e mbilur, e bë një armikun, atë e aji armik, pëse nuk o mendonë si u këtu, jo, jo, kultura është e hapë. Ajo i përgjigjet edhe thënjës latine, non hostes, sed hospes, jo armiq, por misafir, miqë dhe dashamirë, që me mirësien tonë, ti përfitojmë edhe ata që mund të jenë kundërshtarë, Zoti po e dinë për çfarë arsye. Shëndana Tereze i ka pasur dy shtylla të mëdha, të cilat më duken se janë shumë aktuale për këtë botën, po për sidomos për botën shqiptare. E para është kultura e jetës, dhe e dyta është qytetërimi i dashurisë. Dor Antonio, sot jeta zvlen thuja se kur gja. Gjitha çmimet rritën e çmimi i jetës bjen, zvoglohet. Kemi dështimin apo abortin të cilin Nana Tereza e ka luftuar me mbishëm e shpirt,
dhe kemi kategorien e njerëzve që i përmenet në mënyrë të mrekullueshme pleqt, plakat, të smurët, invalidet, të cilët janë një barë dhe një peshë dhe shoqëria e sotme dëshiron t'i lej anësh. Nana Tereza thoshte, kudo që jeta është në rrezik, aty duhet të jemi ne. A dëshiron ta komentosh ti situatën e popullit ton kudo, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Itali, Evropë, Amerikë, Shqiptari, është dalluar prej popujve tjerë si dashamirës dhe pranus i jetës. Sot, Shqiptarët, a din të çmojnë, të pranojnë jetën si dhuratë të Zotit dhe të dashurijës të shiftit martësorë? Një popull së më të shumë të vuajtje ka, kjo duket si një paradoks, po kam pamja e nënës Tereze edhe pamja e tin Zotit, Zotit Krishtit që shtu. Njeriu së më vuajtje psoj të jeta e tij, më thomi kështu, është i hapt vuajtjes e të tjerëve. Vuajtjes e tjerëve. Edhe në Nëna Tereza bërje shtu. Ajo u përhap me zëmrën e saj tjepse edhe ka vuajtur. Gjithë ju keni bënë biografinë e saj e për të veni atje në Indi të bënë jetë apostolat këshumë të madhë e në ngëze ajo aj film që u bëmë bë Nëna Tereza i dishmonë defton gjithë opozitat që pati, ojo, të qeveria. Gjithë si pati kundër, por ishte me Zotin dhe i përbaloj dhe i fitoj të gjithë. Për të vlezër e motra e Radio Shtet, Radio Maria, u mendoj, këto vuajtje, këto smundje, këto shiko, jo vetëm në forcojen të shpirti, po i rrëndhe një dhuratë që ne nuk dimi që farë ka programuar Perëndia mbi mua, mbi ti, mbi e tjetrin që është e shtrati, afer jush, e di vetë Zoti. Për këtë u ku bora prift, të të ojnë Zotë, deftoj me rrugën në të cilje nuk kam ecën, se Moshtra Monsinjore Latovia deftohme e Zotë udhën tënde, udhën tënde, deftohme, edhe e smundja është udhën e Zotit, e u do të ecën tek e drejtja jote. Kështu thotë salmisti, e Dio kaminero në la tua verita, indikë Monsinjore, la tua via, e Dio kaminero nella tua verità. Ecco, edhe kjo, kjo shpirt që kemi na, që ko, ma e vërtet se dëgjojnë shumë që janë të smurëm, jo, Radio Maria ose di unë e Itali, shumica janë pleqtë, janë të smurëm, e që e për këtë, të kenë kënë të gëzëmra këtë bindje, këtë bindje, kur thaj se në Zotë jo është afrnesh, rrimën e, rrimi me bustjeshje edhe kur kemi smundje të rënda që ka gjithë këto dhurata që janë të bukura, janë shumë të bukura. Desha ta përfundoj bisedën tonë me tri parime të shënanës sonë Tereze. Një është pa dashuri dhe flijim jeta s'ka kuptim. E dyta është, vetëm dashuria do të shpëtoj botën, dhe e treta që e patë thanë nga katedra e nobilizmit të paqës me 10 vjetor 1979, veprat e dashuris janë veprat e paqës. Kjo trashëgimi ju përket krejt botës, krejt kishës katolike, krejt njerëzimit, por nëse ne jemi bit dhe biat shpirtërore
të nënës Tereze, sidomos në përket neve. Pa dashuri dhe flijim, jeta s'ka kuptim. Flijime ka shumë, a ka dashuri, Don Antonio? Flijime kemi vujtje, kemi shumë, kryqe kemi shumë, por a kemi edhe dashuri? Në dashuria. Dashuria ka shumë shprejke, ka shumë shprejke, ka shumë fytyra, ka shumë... Dashuria shprehet në qetësi, shprehet kur njeriu nuk folën fare, po vetë sa bën lutje, ose me rozarin e shëndëmris, o me lutje të tjera, ose, po, ka dashuri. A fjalla dashuri, shiko, është kështu komprensive, madhështore, është kozmike, kjo dashuri, dashuri, nuk është kufizuar fjalla. Fjalla, nuk kur dalë jashtë, për shembull, jo? Allora, u dua jetën, allora dua qiellin, dua dheun, dua arvuret, listë, zoqë fluturonjen, ljullet që janë, gjithë gjërat janë i kriojë për ndia. Shprejkje e dashurisë zëtë. Për mua, për ne, për ne, për këto sa Francesco di, sa Francesco d'Assisi, që bënë i aji, mirë një shkopë, e vene i të këture e curë, e kishë një shkopë, sa Francesco d'Assisi. Si, kam lexuar unë i Fioretti, të këtë Fioretti di sa Francesco, e që bënë i këtu. Vene i ture e curë, e shikë këto margaritat, të këtë një kopshtë, margalullet, margaritare, se duhet të... Margarite, thëtë vështë. Margarite, janë të voglja, të voglja, jo, margarite, të voglja, të voglja. Me një aromë të bukur, janë të barë dhe ato ashtu. Dhe voglja, po. Margarita, një ty me imaginoje të një kohë. E i vene të urecur, e nuk do në t'i shkelne, se toni. E allor i bëni me shkopin, mos folni, mos folni, mos folni, Margarita, mos më folni, mos më thoni asgjë, pse nëse ju folni, ju më thoni mua la mia ingratitudine. Po, mungesa e falenderimit... Prej Zotë, për Zotën, për Zotën ti. Se dashuria e tirve margarinëve, i kështu e madhe, kështu e bukur, thotë, ju mua më... Thotë, mos folni, mos folni, e do t'i shkelnej. Shiko, se i dashuron dheve, thotë, vojnë më rrimproverate la mia ingratitudine. Mos falenderimin tim, si e kam, po... Shiko, në qoftë se dhe Margarita, e, kishë dashuri, kështu të madhe. Shprekje dashurie. Për kryu e si, e saj, o jo, është të bukur, jo. Se e do. Ne njerës. Sa ma tepër ishte dashur. Shprekja e dytë e nënës Tereze, vetëm dashuria do të shpetoj botën. Nëna Tereze, dashurien e konsideron burimi i pashtërshëm i dashurisë është Zoti. Prandaj, kur thot, vetëm dashuria do të shpetoj Zoti, për ne të krishtarët është vetëm Zoti do të shpetoj njëriun dhe njërzimin. Si e komenton ti, vetëm dashuria do të shpetoj njërzimin. E dashuria, po, do të qëroj shpetoj. Dashuria është të kë rruga e Zotit Krisht, i cili vdik në bëkrit që jo për atë, ma si na thomi edhe qdo dit të këmesha e shënjte, e Zotit Krisht erdi për në jip vetë herë e ti për shpëtimin e jetës. Jo, kjo është, e na jemi në këtë rrugë, jo, i tërkomit jemi në këtë rrugë të Zotit Krisht, e nëna Tereza përbëri këtë, jo. Edhe fënja e tretë se veprat e dashuris janë veprat e paqës, Komiteti Nobel thëtë se është definicioni maj bukur për kurit egziston shpërblimi Nobel për paqë. Se nëna Tereze thëtë, paqa nuk është marveshje e shteteve,
marrveshje e ushtrive, marrveshje e policive, marrveshje e zdikujt, por veprat e dashuris janë veprat e paqës. Do me thanë, nëse nuk i kthehemi burimit që është dashuria dhe përfundimisht që është Zoti, atëherë nuk do të ketë paqë. Është definicioni, shpërblimi Nobel, atëherë unë kam qenë me të ndjerin i përshu Nik Prella, kam qenë me vlaun e nënës Tereze me Lazrin, atëherë kryetari i komisionin John Sanes thotë, po mos të kishte thënë nëna Tereze asgjë tjetër për marrjen e shpërblimit Nobel, na i ka dhënë definicionin më të bukur të paqës, që paqa nuk është vetëm çështje e mendjes apo arsyes, që paqa nuk është marrveshje që i nënshkruan dikush, por paqa e përfshin zemrën në kuptimin biblik, pra krejt njeriu. Dhe mu për këtë s'ka paqë atje ku nuk ka dashuri. E ashtu është, për shembull, nëse u jam i smurëm, jo, e jam të spitali, nëse unë kam dashuri për smundjen time, e jam pjot me inat, pjot me arrabjato. Po, mos pranim, pjot me hidrim, pjot me... Pjot me hidrim, pjot me... Cili është? Me ethe, me... Kam vetet e balkoni, kam shlokën poshtë, nëse u jam këtu. Nëse u nuk e pranon këtë smundje, ti mirë ata që kanë tumore, janë ata të smurme. Pa, smundje të pashërushme. Nëse në këtë dashurojën këtë situatë, jo, e thonon Zotë, ti e dhjetë të që bënë, edhe u kemi smundje, thome, o përëndi, ti e dhjetë të që bënë, unë nuk e dhjetë që bënë, eko, ndihmoje mua të vete për para. Nuk të kuptoj, por të pranoj. Të pranoj. Se që ka ma vjezra Mari, se ka kuptu që ka po i thot Angeli, me gjitha te ka thënë u baft vullnesa jote. E ma të shtoj e ti, se di janë rrugët. U, o ka me dëshuroni jetrin, e shtu lidhe me jetrin, e bashk shpetohemi, të di. Zëngjiri i jetës. As njeri është një ishur, edhe Krishti është për ne, edhe nëna Tereza, që për tjeret, edhe Skënderbeu luftoj për tjeret, edhe ne, në këse, kam luftojmi për tjeret, e kjo dashuri është aktive, është operative, është një falas, për amurën, për dashurin e Zotit, për amurën të Dio, jo, gjithë ka njërë e dra. Për këto, atë shtoje, kjo dashuri do të shpëtonjë jetën. Shpëtimi është atje, pëse nëse nuk kemi këtë dashuri, s'kemi ku të kapëm, e ku ku vetë, vemi të një prua, u vetë të një prua, a i vetë të një prua, një prua, e po, ku ku. Mirë, Don Antonio, nga përvoja jote e madhe, edhe njerëzore, edhe meshtarake, dy fjalë me të cilat dëshërën të përfundojmë këtë emision që ju kushtojmë gjithë dëgjuesve të Radio Marijës, njerëzve të vullnetit të mirë, edhe atyre që nuk janë krishterë, edhe atyre që nuk janë besimtarë, me një shprehje, ne ju konsiderojmë, ju çmojmë, ju nderojmë dhe ju duam si vëllezërit dhe motra tona. Çka thot Don Antonio për Radio Marijën dhe shërbimin që mundohemi të bajmë? A vëllezër e motra, ju thomë se u jam afër juve, lutën përëndin për ju, edhe shëllëmrin e bekuar për ju. Ashtu të shëntërohi, të shëntërohemi, ashtu si do e dëshironin Zotë ka gjithë ne. Rofshi, u gëzofshi, kështu me një zëmër të shkëllqier, me një bestë madhe, edhe me shpresa të mëdha, edhe me shpresa të mëdha. Në Zotë dhja të që bënë, për këtë na kam vëhemi se i vëhet i vogli, fëmija i vogli, që vëhet nërduart e momes e tij, e i kilon, e është i lumë të urë, pëse është tek duart e momes e tij. Eshtu edhe na të shlohemi në të këduart e përëndis
tonë, që na donë, na jep mbrojtje e cënë bashkë me ne. A shumë edhe Santa Teresa, për shemblë, di Lierzë, kjo shëndje Santa Teresa, e ledzova jetën e saj. Edhe kur kishë probleme, smundje, dishperime, gjithë gjërët e keqe, e kësaj botje, e herëherë ajo shëndja Teresa, thotë biografia saj, i dukej i në Zotë, si një i vogël, si një fëmijë e vogël. Ajo i thonte Zotit Krisht, që i buthohej saj, si thë, jojo, oj Zotit Krisht im, ti ku ishe, pse në gërdëm gjetë mua, kuru ishe shkoja, kisha pasur këto smundje, këto probleme, këto dishperime, e gjithë kjo e rësi e madhe, që më qarkullon të mendjen e, a, i tha, i fëmi i vogël që ishë Zotit Krisht, ta jo i rese, ta, ta u isha, të këshpatullit tënë, të këshpatulla jote ishe, ti në këmë shikoje mua, mu edhe në të moment, u isha më shpatullit tënë, përkë kërkomi të shikomi. Bukur, figurë stilistike. A vërteta kjo. Kjo është edhe përvoja e Shenë Augustinit, unë të kërkoja jashtë e ti ishe. Ti ka të përkë më shafër mua. Bukur. Jo thomë, jam e këzuar për këtë bisedë që bëra bashkë me ju, e kështu në një të rofshë mire me shëndet, ju dërgojnë të falja juve, të shërohi, të rini mirë, edhe të kini një fjalë të mirë për gjithë të që janë të shpia, që kështu, përëndia da bekovë të gjithve, sot e gjithmonë në jetë të jetëve të amin. Amin. Shka të them tjetër, për pos të falenderoj edhe një kere edhe në emën tim, edhe në emën të Don Shtjefnit, edhe në emën të ekipit e Radio Marisë Kosovës, e sidomos në emën tuaj, e patë se si një mështar me shpirt dhe me zemër i ri, me një përvoj të madhe njërzore dhe të kryshtar e mështarake, e ka jo vetëm gojën plot, por e ka edhe zemërën plot me porosi. Dhash Zoti që porosit e Don Antonio, Domno Belushit, mështuin vetëm në veshtet tanë për të dëpërtojnë në zemra tona. Ju falenderoj për zemërsisht për dëgjim të vëmendshëm si gjithmonë dhe ju dëshoj kire dhe bekime. Na bekoft hyi i gjithë pushtetshëm, Ati e Biri e Shpirti i Shenjtë. Amen. Qof lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë. Amen.